and liftoff of NOAA's GOES Ark. NOAA në bashkëpunim me NASA sa po kanë nisur në hapësirë satelitin më të fundit GOES Ark, i cili me anë të teknologjisë më të fundit do të mundësoj parashikimin e motit si asnjëherë më parë. Sateliti GOES Ark do të arrijë në pozicionin final të orbitës së tij pas dy javësh që kap një lartësi prej 35.980 kilometra nga ekuatori. Në këtë lartësi, shpejtësia orbitale e satelitit do të jetë e njëjtë me atë të planetit tonë. Në këtë mënyrë, sateliti GOES Ark do të monitorojë të njëjtën pjesë të tokës, e cila do të jetë Shtetet e Bashkuara dhe një pjesë e hemisferës perëndimore. Sateliti GOES Ark do të përdoret kryesisht për të mbledhur të dhëna në lidhje me motin. Shkencëtarët e përfshirë në këtë projekt shprehen se të dhënat e parashikimit të motit do të jenë shumë herë më të sakta dhe më të shpejta, çka do të mundësojë edhe shpëtimin e jetëve në rast e një moti të keq që shkakton dëme. Sipas tyre, me të dhënat që do të mblidhen nga ky satelit do të mundësohet edhe një parashikim më i saktë për uraganet dhe stuhit. GOES Ark është sateliti i parë që do të përpiloj një hartë të vetëtimave. Një pajisje fotografuese do të mundësoj që në hemisferën perëndimore vetëtimat të monitorohen me anë të fotografimeve që arrin një shpejtësi deri në 200 herë në sekondë. Sateliti GOES Ark është i aftë të monitorojë edhe stuhit diellore. Shkencëtarët thonë se të dhënat që do të mbledh sateliti në lidhje me stuhit diellore do t'u japë atyre një ide më të qartë të efekteve që ato mund të kenë në lundrimin e satelitëve, në rrjetet e furnizimit me energji elektrike dhe infrastrukturën.